ndërtuar një kantier, pra hidrovori është fushë ndërtimi tashmë, nuk mund të hysh, nuk mund të kalosh, është rrethuar në gjithë perimetrin e vet. Sërish ka mungesë dhe nuk ka një tabel e cila të sqaroj dhe të tregoj se për çfarë ndërtime po bëhet fjalë, kush po ndërton, flitet një herë Jared Kushner, pastaj Kastrati, pastaj ku di unë, dhjetra të tjerë, jo po Shehu, se s'më vinë tani gjithë këtyre emrat e këtyre. Por nuk ka asnjë tabel që të informoj. Protesta kërkon informacion. Policia ka mbërritur për të mbarvajtjen e rendit, themi, të protestës, mirë po një informacion real se çfarë është duke ndodhur dhe kush po ndërton, çfarë po ndërtohet nuk ka. E kemi parë në disa video që kanë qarkulluar që nga hidrovori, nga zona ku jemi aktualisht e deri në Zvërnec, pranë manastirit Zvërnecit, pjesa e Dalanit, ka ndërtime dhe janë hedhur blinda betoni në tokë. Por për çfarë nuk e dim. Ky është gardhi. Bu. Hajde këtu. Oh, e hapën. Okej. Protestuesit kërkojnë të futen brenda në kantier. Hajde këtu. Bubu. Fal. Po për një qëllim e këtë ditë. Po, për një qëllim. Unë e bëj për fëmijë. Për fëmijë e bëj, nuk e bëj për veten time. Unë jam 7 vjeç, do ta di fal. Për fëmijë. Hape portën që dalin njerëzit lef. Po lutem, po lutem. Hape portën. Hape portën. Te bllokon. Jo. A të gjë.